Sinqerisht, dhe dua ta nisësh me kritikë, pse të pëlqen bardhezia? Do që ta them tamam. Me kritikë, me kritikë. Do që ta them tamam. Po, troç fare. Nëse e do troç fare, domethënë këtu gjej atë modelin kur gruaja sundon mbi burrin, domethënë ti e mbyte Joni. E kuptova, bardha, bardha se bardha, kjo është bardha. Forcë e madhe. E përshëndesim dhe bardha sundon në këtë rast. Bardha zi. Domethënë ty të pëlqen ky model, prandaj vjen. Absolutisht po, sepse burrat qeverisin botën, por qafa janë gratë. E madhe ishte kjo. Kjo ishte jo, mos mos i merr mendim Albanos. Jo. Jo, po jo, nëse do ta shpreh, nëse do ta shpreh Albano me me shumë kënaqësi. Jo, unë Po. Tashi doktori e kuron këtë pjesë. Jo, jo, me kritikë edhe ti, edhe ti me kritikë. Po, se kritika na rrit. Tani, kjo pjesa si në si në çdo shtëpi, se dhe ju këtu kini atë shtëpinë tuaj të vogël. Kështu që gruaja e merr komandën sepse dikush duhet të ta ndajë një çikë më shpejt. Ne burrat para se të marrim një vendim, mendohemi shumë. Mendohemi 7 herë dhe e presim një herë. Aha. Kurse ju e prisni 7 herë, s'mendoheni fare. Ja, ja, ja ku e ke. Ja ku e ke. Sa unë sa u jam menduar kjo ka ka mbaruar. E, normal.